Monika Kryemadhi nuk përmbahet, Rama është skizofren, mund të godas Yuri Kim. Kryetarja Lëvizi Socialiste për Integrim, Monika Kryemadhi, ka bërë një deklarat të fort të mbrëmjën e sotme. Gjatë një interviste, Kryemadhi u shpre se Rama ushtron dhumë psikologjike ndaj ambasadorve, duke shtuar se mund edhe t'i godas ata. Po thoni që Rama mund të qëlloj ambasadoren amerikane, u pyet Kryemadhi ndërkohë që shtoi se nëse Ramës nuk i shkon vali bishga me tabakan me ilaçe, ai kalon në skizofreni dhe mund të përdorë dhumë. Ambasadori e Shteteve të Bashkuara të Amerikës ka qenë në një presion të madh. Mos shikoni Ramën Europian në publik. Ai është harbut, përdor presionin dhe dhunën psikologjike, por është edhe skizofren, mund t'i godas ata. Po thoni që Rama mund të qëlloj ambasadoren amerikane, ka këmbgulur gazetari në pyetjen e tij. Kryemadhi përgjigjet: A që kap truri dhe po nuk i vajti vali bishga me tabakan, ti thot, shefja ku janë ilaçet, mund edhe të përdor dhunën.